Denis jeton në Singapur. Helena erdhi për të vizituar burrin e saj dhe ditën tjetër ajo u kthye në Itali. Denis nuk ka asnjë problem, por i kërkon gruas së tij që t'i dërgojë një foto sapo të arrijë në Evropë. Kur Helen bëriti, ajo i dërgoi Denis një selfie. Në foton ajo shkruan "Ciao nga Italia". Pasi ka parë foton, Denis kupton se gruaja e tij e ka gënyer atë. Ku e dinte ai? Në foto, ora në mur tregon saktësisht të njëjtën kohë në orën në kuzhinën e Denisit, që është në Singapur. Nëse Helena do të ishte në Rom, ora do të tregonte një ndryshim të madh në kohë. Një ditë, Christopher vendosi që duhet të zhvillonte aftësitë e tij të menduarit. Ai gjeti një mësues dhe filloi ta vizitonte atë për të marrë mësime private. Por ky mësues kishte një zakon interesant. Afër fundit të çdo mësimi, gjithmonë i jepte Christopherit disa enigma. Djaloshi nuk lejoi të shkonte në shtëpi derisa të zgjidhte. Këtë të premte, enigma e parë ishte si më poshtë. Si mund të bësh numrin 6 nga anglishtja 6 nga numër çift në numër 8? Ishni shkruajnë së dhe merrni ix që është 9 me numrat latin. Por djali e dinte se ishte vetëm fillimi. Misteri tjetër ishte dhe më i vështirë. Është e hollë, por kur spërkatet me ujë nuk rrjedh. Kur e godet ndryshon ngjyrën. Ajo mbulon një gjë tepër të komplikuar, por është shumë e lehtë për të përkulur. Çfarë është? Në fillim Christopher nuk kishte asnjë ide. Ai do të duhet të qëndrojë dhe të zgjidhë enigma deri në mesnatë. Për fat të mirë, në një moment i lindi ideja. Është lëkura. Mësuesi Christopher ishte impresionuar me përparimin e djaloshit. Ai tha, dhe një enigmë tjetër dhe mund të shkosh në shtëpi. Tre mjek pretendonin që Roni ishte vëllai i tyre, por Roni pretendoi se ai nuk ishte vëllezër. Christopher me njëherë kuptoi se të gjithë po thoshin të vërtetën. Të gjithë mjekët ishin motrat e Ronit. Më në fund, Christopher mund të shkonte në shtëpi. Në mëngjes, pas një reshje të madhe bore, Martini doli dhe u ndal në oborrin e tij. Ai pa që mbi çadin e garazhit të tij kishte dy herë më shumë dëbor se sa tek fshinjët e tij. Megjithatë, Martini nuk u habit. Dhe nuk u mërzit. Pse? Garazhi Martinit është dy fish më i madh se të fshinjët e tij. Prandaj nuk është çudi që ka dy herë më shumë borë. Ami shkoi me pushimin në det dhe atje takoi tre djem që ishin miqtë të saj. Por kjo nuk i ndalon ato të përpiqeshin t'i bënin përshtypje vajzës. Në mbrëmje të gjithë u takuan në një restoran për darg dhe djemt filluan t'i tregonin Amit për aventurat e tyre. Sami u mburr se jam pilot dhe tashmë kam udhëtuar në të gjithë botën. Larry tha që sapo mora pjesë në një emision në polin e veriut. Ishte mahnit se të shia pinguin dhe arin polar. Jerry pretendonte që jam një astronaut, kur isha në hapsir, herën e fundit që shkova për një shëditi në hapsir, doja të shia planetin ton nga lartë dhe për pak po thuaj se më zuri një erë e fort.
Kush gënjen për të bërë një përshtypje të mirë? Të dy Larry dhe Jerry janë duke gënjyer. Pinguinët jetojnë afër polit të jugut dhe nuk ka erë në hapësirë. Është një vakum pothuajse perfekt. Andrea dhe Gary janë binjak të lindur vetëm një minut larg, dhe Andrea është më e madhi nga të dy. Por për ndonjë arsye misterioze, ata festojnë ditëlindjen e tyre me dy ditë larg, një herë në çdo disa vjet. Si është e mundur? Andrea lindi në 11:59 pas dita, më 28 shkurt, ishte një vit i zakonshëm, kështu që Gary, cili lindi vetëm një minut më vonë, kishte lindur tashmë në 1 mars. Kështu që një herë në 4 vjet, ata kanë 2 ditë midis ditëlindjeve të tyre. Një shkencëtar i famshëm u zhduk. Herën e fundit që kolegu i tij e pa atë, ishte në laboratorin e tij. Kur arriti policia, gjeti një kalendar në tryezin e tij. Në qoftë se i dini emrat e muajit të vitit në anglisht, atëherë kjo gjë e gjez do jetë shumë e thjeshtë për ju. Në pjesën e poshtme kishte numra të ndryshëm të shkruar me laps. Policia kishte 5 të dyshuar: David, Sara, Jason, Betty dhe Kevin. Kush qëndron pas zhdukjes së shkencëtarit? Është Jason. Numrat paraqesin muajt dhe shkronja e parë çdo muaj. Ai ka shkruar emrin e kriminalit në bazë të numrit të çdo muaji. Për shembull, numri 6 është qershori dhe shkronja e parë qershorit është J. Muaji 4 është prilli dhe shkronja e parë prillit është A, e kështu me radhë.